Projekti është, ti themi, universal. Është, Okej, do filloj pas pak nga lindja e idesë, po do filloj nga Galeria e Arteve Bashkëkohore të Tiranës, ose më saktësisht Gocat Galeri. Normalisht në përkrahje, në mbështetjen e Fondacionit Mane, e cila se di, për mua është një ndër galeritë më të mira në Ballkan, po se po. Po me siguri edhe më tjerë. Komplet ekspozita të cilën ose qasja edhe prej nga titulli është e bërë në bazë të komplet njerë sallave të galerisë, hapësirave të cilën ka edhe pastaj pjesa e titullit, atë kuptimin. Ekspozita është e kuruar nga dy kuratorë. Here and Now apo Shqip këtu dhe tani është diçka e cila prek shumë çka. Prek atë pjesën që kur zgjohemi nga gjumi ose dalim të pim kafe e deri tek problemet të cilat na rrethojnë neve.